Dhe Ministrin e Komunikimit së Bashku duke parë dhe temën e ditës, çështë argument kryesor ka të bëjë pra aksioni Partisë Demokratike e opozitës. Ditën e djeshme pati reagime edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe nga Britania e Madhe dhe po ashtu kallëzim në Mosgaboj, po kallëzim më pak për deputetët që bën ato akte në seancën parlamentare të SHN-s dhe Partia Socialiste kërkon që të përjashtohen gati 23 deputet ose të ashtu quajturit rebel. Dhe sot në orën 15, pra në orën 3, mblidhet sekretariati i etikës. Gjithsesi, pyetja kryesore për së cilin për ju që në ndishni, përveç faktit që në studiu më diskutojmë gjerësisht, është, a e mbështesni ose si e vlerësoni këtë aksion të opozitës pra në situatën dhe momentin ku jemi. Janë 11.584 vote dhe në këto momentin sondazh pikë të vë. Do të sërish një nga sondazhet më të votuar që kanë qënë ditë e fundit faks, pëse dhe temat qështit kanë qënë të rëndësishme. Rreth, 55% e dyrish kanë votuar e vlerësojnë si drejt këtë aksion të Partisë Demokratike pra të opozitës. 22.1% e vlerësojnë si të gabuar dhe 3% kanë zgjedhur alternativën nuk e di. Vjen e votoni sondazh pikë të vë, studiu me njerë marrin telefonatën e parë për mëngjesin e kësaj të mërkure. Mirë mëngjes, urdhëroni. Urdhëroni, përshëndetje. Ule pak zërin, ule pak zërin e televizorit. Okej, po si je njërë, si je njërë. Kemi, je telefonat e parë më burë, kemi ko, thua njërë si je gjitha. Pa e para pra po ti të nërpët, zhive e agjit se... Jo më burë, nuk të nërpërës, në pjetje të bëjë. Më thuaj dhe këzoj që e mirë. Pa gjithë mos më ke hapo andi se kam... Jo, hapja nuk është qështje imja, ja, ja ku i kam duartë. Hapja nuk është qështë e imja, qështë e linjës ati e tjere tjertë. Të lutëm, hapja nuk është qështë e imja. Të të gjoj me vëmëndja. Bre, unë të gjoj, sa për këte opozit, më vjen jeshtë zëgonisht kej, se nuk është vetën fajë opozitës, andi. Alo. Ju të gjoj, ju të gjoj. Andi. Ju të gjoj. Nuk është fajë vetëm i opozitës, për të janë gjithë bashkë, andi, si opozitës, si atë djegin e këtune që që quen të karrikëve. Po nuk u dojë, nuk u përvlu ajo partia demokratike ku ishte bashkë, luzim bashkë, mrena atje ke përdoja, që këta qenë quni ati, aji, gjithë të që e dojë, që e bënë, e shkaterune me barre, me dregjë, me bjerë, po ku ishte përdoja, ku ishte e tira më mërburë që nuk i qoj në spaka, po t'i qotën, se qoj prokurorën atëhera të prokurorën që të ashtu damët, po ku ishin damët e partitëme, po ora janë parët e pablët të gjithujnë e që shkatrojnë këto mërë, ku ishin e dirama mërë, ku ishin e dirama për sotë e në bashkë, po ora të s'ka asë opozit, s'ka këtu asë qeveri asë dhejtë, se të e në bashkë, të e bënë hesapët bashkë, të e ndajnë legët bashkë, parët e... Pensionisë i dani i vjerë i shkatrojnë bashkë të venë, më rohi, o, andi, kjo është marveshën 2008-ës, kjo është marveshën 2008-ës dhe Sali Berishën, të lutëm, o si më delë Sali Berishën lapë në për urdhëronë. Jo, t'ju pyes, egzaksisht kjo aksion, a ka drejtë partijet demokratike, a jemi në i moment që ndoshtë a i vendimë për Saljanin, si pas tyre, ju më thoni mendimin tuaj, ishte një dënim politik, apo ndoshtë a duhet bërë shëmbull dhe gjitha ta zyrtar deputet që le themi shpifin vërtetuar nga gjykata të dënohen. Dhe çfarë pret paka shumë të ndodhe në protestën e SHN-s ose mbi gjitha, a do tjetë efikas kjo aksion? Si e vlerësoni jo? Po që aksion më për dë, o andi, po nuk jenë deputet të më andi, këta jenë, të e gjithë hajtu, të e gjithë, ore, me flamur në ahon të bështi, me djallin e ati që gjurët e shehun, me dritar shehun që ka përshkishe e gjabia, i ati ati ka që komandati, unë të kam thonë të enë, dy parët komunistë, o andi, po që përët me këto njërës, më bu, aske e di rama, aske i gja, aske i psilo, orë po si e lejoj, se liberishën, të lape, tjase, po janë bashkë më burë, po se liberishë është një mëri pandehur, po që është kjo më shdele i në për studet televizive, lape, blevë, po ju me dhe parët ma, si shkoni ma për ti njëri ju të shmendur, po kjo e shmend më kjo, jo, të lutëm, të lutëm, zëtri, të lutëm, të lutëm, jo, po lezoj edhe diçka në, po lezoj edhe diçka në gazet,
të lutem. Po çfarë po Saljani po? Zotrin. Saljani po, Saljani është spion. Të lutem. Jo, okay, mirë. Faleminderit. Faleminderit nëpërmjet regjisë. Faleminderit, ju lutem. Jo me këtë gjë se nuk jemi ne në luftë. Edhe nëse ata janë në luftë me njëri tjetrin e tjerë, gjithmonë them në program të rojmë etikën dhe themi mjaft mirë mendimin ton brenda kornizës etike. Gjithçka, çdo mendim që keni absolutisht, por me etikë dhe pa etiketime dhe pa ofendime. Ajo është po lexon më një zotëri apo po fliste për atë çështje, lexova në një të përditshme, nuk di si është për llogaritur e tjerë, por lexova një të përditshme në gazetë. Pra që gjithë fatura atyre dëmeve, mjë 30 karike mos gaboj, ishte tek 10.500.000 lekë të vjetra. Të vjetra, 10.500.000 lekë të vjetra që po në gazetë pasqyrohej që do të pagojnë vetë deputetat. Mirë më njësi, për shëndetje. Mirë më njësë, Bjandi, shumë mire. Mirë, ju të gjëjmë e vëmëndje, më thuaj, në përgjësi. Mirë, ju të gjëjmë. Tani, unë do flasë qikë për pensionet, jore. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Pensionet, jo, se bota jashtë ka sindikata që ngërje, ne ngërje me partitë. Do të ngrimi vetëm e pensionet, lera partijin asë, asë për pësën, asë për në rejin. Pobli do të ngrimi vetëm, se këtu ka ngrimi vetëm pejtë. Lej do të ngrimi vetëm pensionet, e ti thonë që e vërrisë dhe qabë mëmë me këtë talësh. Se këtë punë e pensionet me ti, andi është bërë si punë e ku kërionë të të tëvëzën, kone ramizin, që ose manë mentë. Ja, nuk e mbajmë në shumë. Kooperativa tje. Po se nuk e mbajmë në farëm, sek. Po e ti e i voglë, vëndaj, ne kryonë ato tullët ata dhe qa bënim minin qumësh me shu, edhe aj qumësh minin sa njeri tha, si jenë me këto tha, majmë qumësh pjotre dhe të rrasë me një femije në fshatë në e fusin me ndamarë tha, me shiringa në e fusin, u se s'kishtë qumësh, u tonë, s'kishtë në ato, i dorëzun lopët edhe mbetën, vetën, po lopa milet nga goja, nuk milet nga gjitë, u tonë, dhe qa bënim ta, zun një këngë ta, shtatar dhe shket. Thana, o maj kooperativë dhe sigurona kashta, se edhe një shkojnë e firën jashta. Gërnetës që bjenë lopët e mështjera dhe, jesë ose që maj vishat edhe dera ta. Dëroni dhe ca sa djanari ta, shpon të minë ato të kryetari dhe ne do minë të edit, 4.1. E kuptonë dhe një se ta, e shumë pune e kooperativë edhe pesionet tona, që janë pesionet. Pesionet tona është turpë, mërë kusht, indeksim, për pëse haqja e ngritu qmimet mërë, ti andi. Në përshikojmë të regunë sësim njërë 4.1, tu pushër, në mi ti marja to. Po marë 200 lek, me 4, 8.000 lek. Qa e në to? 8.000 lek. Me 8.000 lek janë, 8.000 lek janë, 5 kile domate. 4 kile domate. 4.000 lek, 2.000 lek, 8.000 lek. Aq, në gjithë muajnë aq, tek. Gëmë të e për. A përsisht dhe 2.000 lek dhjetra kilogrami domates, kështë aq, maksimum. Po. Po, i lakë. Mirë? Po, atë, që sanë, të gjera të këto, këto, ashtu, drita e uje, tëra, me qëtë i paguim në? I di këto, i di posi di. Jo, kuptoha. Mirë? Për të të fisa, për të tjera, që qa betë, që qa betë, atë me, ato, ata një veta një, veti vetë, dhe të digin, se, atë, pjesën e tyrë digin, se pjesën të nuk e digin ata. Oke, mirë, zëtëri, të lutëm. Po, është mirë, nuk është mirë, Faleminderit, të përshëndes për telefonatën, kur them mirë të kuptoj, faleminderit e dhe tjerë, dhe të të që paka shumë mos e zjasim më shumë dhe të vjejmë e njërë me komunikimin e radhës. Përshëndetje, përshëndetje, mirë mëngjes. Ju lutem pak zërin e televizorit. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi, mendimi juaj, temën e ditës, a diçka tjetër? Diçka tjetër? Pa tjetër. Jam në parë të kam djekur këshu. Nga e hëna dërë të shtunën. Faleminderit të vërsoj. Në të kam atë në telefon. Po? Jam jashtë Italië, jashtë Shqipërije, jam emigrant. Dhe doja të flisja dhe unë si emigrant për votimet për edhe. Votën e diasporës, më thuaj. Nuk në edhe të drejtë, një emigrant, një javë rreshtë, Një telefonat nga emigrantët nuk e t'gjova. Ju t'gjoj, zëtri? Si mund të flasi... Po?
Si mund të flasja e Shkodrani në emër tim, dhe si do votoj unë, apo për këtë do votoj unë? Zotri, të lutem, të të them diçka shumë shkurtimisht dhe duhet ju të gjoj ju. Mos me ajo që ne, ajo që ne na del në linë telefonit, në regji e tjerë, është thjesht një numër. Unë nuk e di që pas atë numri fshihet Filan Fisteku, jeton në Itali, emigrantët e tjerë. Të kërkojmë ndjes, është çështje linjës telefonike, jeni në komunikim, e vlerësoj që na ke ndjekur dhe ju dëgjoj tani me vëmendje. Ju dëgjoj tani me vëmendje. Mbetet aktuale vota e diasporës, patjetër. Më thuaj. Po. Vota e diasporës. Më thuaj. Atëherë votimet e diasporës gjithsekush e di vetë se ku e jap votën. Po, patjetër. Po shikoj së pari, do të votoni së pari, do të votoni apo jo? Së pari, ju personalisht do të votoni apo jo? Së dyti, me njerëzit që keni në atë zonën ku jetoni, edhe ata shprehin entuziazm për të votuar nga aty nga Italia e për të mos ardhur këtej edhe për të shpenzuar këto më thuaj një herë që janë kryesorët. Pastaj votën hidhe për këtë duash, nuk janë, do me thëmë, janë shumë entuziast që të ta hedhen atë vot për atë që mendon a i, po mendoj se është vota drejt Edi Ramës. Pse mendon kështu, ose me qarë shofim, se mendoj kështu, atëre, unë mendoj në këtë, si mendojnë gjithë shokët e mi që flasë apo bëjë mua betë. Okay. Atëhere, që të arrish, të djekësh, të plaçkitësh, të qatë se mund nga zdo loj, qarë mund të presë unë kur të jetë në qeveriaj, mund të presë që të anëzjeri, për shëmbëll, Pandeli Majkon, apo atë zotrin tjetër, që ja mori mikrofonin nga dora dhe i foshte pusho, kush je ti? Tjetrin e mori e qëllonte. Prandaj, këto janë rëzëlimet e jashtë. I përjedo me thëmë, zotrie, unë si emigrant, e shikoj me një sytë keqë shumë. Oke, që bëj një pytje tjetër, ose letemi një diskutim tjetër. Ju thoni që vota do të shkoj me që e thatë, prandaj unë po ju referojmë. Ju thoni që vota do të shkoj për këtë mazhorancë, për shkak të qëfar po bënë opozita e tjere tjera, po pak nëjësisë që ju keni ndaj opozitës, si që e thatë. Por, ju si e shikoni, do më thënë, si po qeverisë kjo mazhorancë aktuale, me çmime, me indeksim 4.1 pensioneve, vështirësi e tjere tjere shumë situata. Kjo si ju duket, kjo aspekt. Zërë e s'ka fare opozit, po i quajmë, mos e mirë në analizë opozitën. Kjo çështje, mazhorancë, si po qeverisë? Jo. Më dole prapë këtu të emisioni juaj. Po. Të kjoj televizion. Po. Dje ishte prapë. Po. E dëgjova me shumë vëmendje, dhe nuk tha që kjo është gritje e pensioni. Kjo tha është indeksion. Po, të e dim në tani, jo indeksion, jo. Injeksion fare që e të ajo kur bën një gjilpërë atë në shketil. Indeksim. Po, apo për. Po këte kemi thënë, më nuk prisnë në e thoshtë e braqëja, e dim në këtë. Po? E dim një atë, atëre, a i sa më mbrapa, që po mendoj për ngritje pensionet. Në që se e kam dëgjuar gabim. Mirë mund e kesh dëgjuar. Këto janë mendime. Atëre ishte... Po kur bra se ndoshta po pensionistët e shkret, zotri, pensionistët e shkret këtu po presin prej vitesh që të rriten pensionet, të ketë një rritjet ndjeshme të pensionet. Mirë, unë jam dakord që pensionet të ngrihen. Jam shumë dakord që pensionet të ngrihen. Atëre, një pensionist në moshën 80 vjeqe, çfarë i ka dhënë ti shteti? 3 lek. Pagën e frontit, në që se mba mëndë, apo e ke dëgjua ndo njerë. Jipe për frontin 3 lek. Oke, shiko, zëtri, se duke, unë duha të vazhdoj të diskutimë dhe po zgjatemi shumë. Po, në momentin që një 80 vjeqar, apo dhe një 90 vjeqar,
ju thoni që ka jetuar, ashtu i ka rastisë, se atë mosh ka, atere ka linur, ka jetuar dhe në atë periud, ku nuk ka dhenë shumë kontributet i retirë. Sot duhet lënë në mëshirë të fatit, me 2 lek pensionet i retirë. Jo, kur, asnjëherë. Po. Po, jo gjithë një, rrite, me gjithë atë, okay. Dhe një fjalë. Po e fundit për ta mbyllur, po. Për ditën e pardjeshme që do. Po. Ju dëgjoj e fundit për ditën e pardjeshme, këtu e lët. Mjetja. Po. Gjithmarka i djeh tha që ishte rastësi. Do me thëmë djegi atyre. Si ka mundësi që të jetë rastësi? Okej, faleminderit. Mirë, dëgjova, e kuptova. Duhet i bëja ato pyetje, megjithëse u zgjatën dhe këto mendë përpara se të marr një tjetër komunikim në studio. Për gjithë ata që na ndjekin dhe jo vetëm, kam një këshill shëndetësori që ka të bëjë në fakt me magnezin dhe të gjithë ne e dim se magnezi është një mineral shumë, po shumë i rëndësishëm që merë pjesë në një sër procese që ndodhin në organizmin ton. A i ka një rol kryesor në mirë funksionimin e sistemit kockor, ndikon pozitivisht në funksionimin normal të zemrës, parandalon krizën e migrenës dhe përmirëson humorin po ashtu. Ndërsa, Magnedoro nga Fortex, ju në kam këto moment në dorë, por e kam në 30 cm të punës gjdo moment. Pra, Magnedoro nga Fortex është një suplement ushqimor që kombinon magnezin me disa vitamina të tjera të nevojshme për një sër procesesh në organizmin tonë që janë me të vërtet procese shumë rëndësishme, si për shembull, relaksimi i muskujve, mos kontraktimi tyre, rritja e energjisë. Dhe si mund përdoret, mjaft thjesht një bustin në ditë dhe ju me të vërtet keni gjithçka që ju duhet për që organizmi tuaj të jetë më energjik se asnjëherë më parë. Kështu që Magnedoro nga Fortex, magnezi, mineral shumë i rëndësishëm edhe i nevojshëm, ua sugjeroj të gjithëve. Normalisht pra një bustin në ditë dhe me të vërtet do të jeni energjik më shumë se asnjëherë më parë. Shëndeti mbi të gjitha. Marrim tjetër opinion në studio. Telefonatën e radhës për temën e ditës së ndash.tv, të gjithë që kanë dëshirë mund votojnë, mund të japin ende mendimin, sepse është një nga sondazhet, një nga temat, pra që ka marrë më shumë vota edhe në sondazh për të diskutimet që kemi bërë në studio. Urdhëroni. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Ndjeja se kishim një telefonat, ndoshta ra linja. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Ullin pak zërin e televizorit, të lutem. Edhe ju dëgjoj me kënaqësi, po pak zërin e televizorit. Do të thoshe pra të rrëmuj që bëjnë ato të trinë. Më thuaj, pa tjetër, më thuaj. Po, ta, pse nuk ngrihen, kërë duan popullin ai shumë, pse nuk ngrihen për pensionistët që, pensionistët, të ngrihen të bëjnë, revolta si do një kariket ati të bëjnë rëmuja të tjera për pensionistët. Që duan shumë e shumë popë se nuk i zhe gjumë i natës për preqirinë. Po ngrien ku kanë në një kësho për rogat të tyre mblidhe në të bëjnë ajtë të dashë, ajtë të mirë në një tjetër. Po zojnë? Andaj, ata vojnë kotë, që ata nuk majnë asë një votë me ato rëmoj që bëjnë. Oke. Edhe në një që i mirë për tyre, për të la. Mirë, faleminderit. Faleminderit për telefonanën, për shëndetemi me një tjetër telefonues, me një zonja pozotri, i uroj mirë së ardhin program. Urdhëroni. Urdhëroni, për shëndetje. Ule pak zërin e televizorit, të lutem, mirëmëngjesi, po ule pak zërin e televizorit. Në zero e kam. Po mos e fik, që dhe të na shohësh, sëpse ka ndoj ngecje në një gjëkshë. Jo, të shohë, po volumin e kam ndalu fare. Oke, volumin mirë, ju dëgjoj. Urime për emisionin, përsa i takon temës dhjithë, Andi, a pa fëtyrësi dhe pa tërpësi ma madhe që të banë ato veprime si që në banë në parlament, ose gjush kundën femrave
e kundra ministrave e ministreve është turp. Ata njëhen për njërës me shkollë edhe me edukatë me kulturë, për që të arrishet vesh edhe zjamin karigeve, pa mbërshirë se me qarë këmë gjuhë këtu në report të vend do i paguin. Po, kështu, me tyre, po ato nuk, kështu pasqyrojnë në, në shtypë sot, po? Ata nuk mos ta bëjnë si veprim, si të bëjnë kjo punë, nuk a shumë. Edhe për pensionistat, unë shumë vetë pensionist, jam, shkam në kur dalë, unë shkam shumë me ashtu me marë pension, se jam pa punë, 34 vjetë, asë një herë së më ashtu pruve një punës. Shkaj registrojnë ke punë kërkusi, zbatë qalë, jam në biografi të kesha, nuk e di, sepse nuk këmë ofërën kur venë punë. Edhe ata deputet të famë shumë përse nuk menin për ne familjet e dëmtume nga tërmeti që bëmë 5 vjetë. Edhe një vit e gjysë ka leqë s'napin asë bonus qiraje, edhe 105 familje të kam thënë edhe i herë. Vetëm mirë ditë janë 105 familje pa tretë që janë raportu nga këta shkenstarë të famë shumë mirë ditë, janë raportu ke kryeministri si kur janë strehu mirë dita. Ose ti gjojë spaku ato që i kanë mërë shpit pa drejtësirë. Okay. Ne përbujmë të unë, jam beti gjashti që nuk unë zdi ku tjetoj. Të kam kërku edhe i herë atë hilën, të mbija i hilë këtu. Të jepi këtë numër telefonit, vje të më takoje këtu ku jetoj unë, sot. Me qanë koha e dikurshme, koha baba qemë, që i kanë thënë, asë këndalë. Zotri, 6 persona jeni në familje dhe ku jetoni eksaktësisht? Në çfarë ambiente? Jetoj në një kontenjer të shkatërruar që shaf bjen jashta kur ka shi, bjen mrena. 6 Edhe i shkatërruar me gjyshe me jemi. 6 antar jeni në familje? Në një dhomë. 6 antar jeni? Po, një dhomë 3 me 3, imaginoje. Në çfarë zonë, çfarë fshati? Shati Malaj, 10 km nga Rrëfeni. Ne kuptoj. Mirë, të falenderoj për telefonatën, do të mundohemi që edhe me kolegun Elvis Sila, besoj të kemë si që t'ju takojmë edhe të shohim pak realitetin. Por çështjen e rindërtimit dhe mbi të gjitha me kolegun Elvis Sila në qarkun e Lezhës, e kemi parë, e kemi ndikur dhe kemi pasqyruar jashtëzakonisht shumë. Të falenderoj për telefonatën. Dhe përpara se të marrim një tjetër opinion në studio, edhe njëherë shëndeti vjen mbi të gjitha. I parë dhe kam një tjetër këshill shëndetësore për gjithë ata që na ndjekin në këto momente. Bëhet fjalë për Bon Protect, që është një produkt për kockat që të lehtëson dhimbjen, vjen nga natyra terapi. Mirë, më studiojemi dhe pa tjetër vjojemi me telefonatën e radhës. Mirë më njësë për shëndetje. Kemë gjithluar dhe deri më dhe një temën e ditës, por edhe pensionet që një farmërja një temë e pashmangshme dhe e imi drejtuar gjërësisht edhe për para se të mësonim shifrën zyrtare të indeksimit. Por nga ditë djeshme për pensionet do të të përgjip një zyrtarisht indeksimit. Si temë dite, kemi aksionet partiz demokratike. Për shëndetje. Për shëndetje, Andi. Mirë më njësë, ju të gjojmë e vëmëndje dhe me kënejsi. Falemderit, qumë. Në rrasë parë, të uroj shëndet, po? Që je nga strafari dhe je inderuar. Falemderit. Sepse të akuzoj një partije, nuk mbaj mënd, a që je, po? Je nga shërmetës, po? E më bështë, shiko, është e bugra që të akuzojmë shumë pëse je nga skrapari. Po si mundi thush njërit për shumë pëse je nga Kuksi, pëse je nga Shkodra, pëse je nga Vlora? Ka lindur në të zonë, tjeri, ka prindrit në të zonë. Po e shumë e bukur, interesante. Gjisi për batuta, thashtë se nuk asë një problem. Më thuaj. E që në vetëve, po këta janë njës të ngusht në shpirë. Jo, nuk është problem. Më thuaj. Unë jam e Vlora dhe jam i biri papajtim dhe nuk e di profesor si ka qenë aji, apo si është. Përëndaj pra, unë, do më dhe njam krenar që jam nga Skrapari, njësoj si që dhe isha krenar, po tisha nga Vlora, nga Shkodra, nga Kuksi, nga Tropoja, nga Dibra, sepse ti do kësha lindur, se zjedhun, ku linda po i kujt jam. Të dëgjoj, të lutem. Ta për temën, unë nuk
se unë të orientova fare mund të duash. A, për temën? Po, për ato diskutojmë, karriget. A, do më falit edhe do më gjësh më më ndërpytelja, po. Pa tjetër, pa tjetër, ju të gjëj. Na atë zjarë, që ndesh atje duhet të ishin djegur dhe ata që ndeshin zjarë. Jo ata, po të gjithë ata, le t'je me të majke në të zjarë, le t'je ku të doj. Na këra farja, na fukësi, nga të zjarë, të djegësh andi, djesën time, që unë po vojë këtu, po jetoj me 110 leka pension andi, dhe se pa mundë dhe me këta, këta janë kriminele andi, këta janë shokët e zbulaut, andi, ose të ati, Putinit ose nuk e di se nga. Nuk e di se nga. Pse arritët dhe riktu, për shumë që ti quani shokët e Hezbollahut, Putinit e tjere tjere, të duket një gjë krejt e jash zakonshme, aji aksion qofte dhe me atë djegjen e tjere tjere, ata i quen simbolik, duket a që jash zakonshme? Jo, e të i jash zakonshme. Po pse kështu, për shumë? Andi, të kalim babaj një shti, që bërë dhe një shpitën e rame, pasu se ta kesë ndo që mirë. Pa ti që të prish shpitën të dhe ti, mua më dhje keq. Të ta po prish shpinë e tyri, po ata po jetojnë atje po halë, po majnë atë 5-6 milion letë, duarë harëmu qohë të tërve. Po? Harëmu qohë të tërve. Unë po jetojnë, dhe duda si si mos më keq në pshat me një dhi atje, mirë, dhe si sa me qumë është, mjëllë dy kohërë dhe mate, ato bëhet një 3 muaj edhe aji salve të dhjeme djerës të dhjeme, e merë karike një 100 mileta, unë s'kam një karike me pella aty, apo një divan të prishun, mund këtë 50 vjetë, a 10 vjetë i blerë, po si të dhe halin me këta barani. Të tu duhet një... Po? Duhet një revolucion, duhet një revolucion popullor, po duhet për ataj që shkatëroj Shqiprin, një revolucion për kjeverin apo për opozitën. Po për atë që me ndojë dhe shkatëroj Shqiprin. Faleminderit. Faleminderit për telefonatën. Ju përshëndes që të marrë me njërin tjetër opinion. Përshëndetje. Përshëndetje, urdhëroni. Ulleni pak zërën televizorit, mund të flisni. Okej, telefonat e radhës. Mirë mëngjesi. Mirë më gjithë, janë di. Përshëndetje. Ju të gjojë mjaftë mirë, shumë mirë, më thuaj. Përshëndetje, mirë më gjithë. Mirë më gjithë edhe njërë. Dijo, për 5 karike, për 5 karike, diskutohet në protestën e Partisë Socialiste u dojtë Tirana, u dojtë makina qytetarëve. Apo jo? E ke për një 2011-ën? Asë një. Po, atëre, nuk e di, kur ishte një janari? Po, pra, ajo, atëre ishte një janari. Kryeministri e kësënojat qytetarin që i thamë më paguaj makinën, apo jo? Êshtë diskutuaj një qështje t'ilë. Tani, a duhet këtë opozit? Një vënd... Më përgjith, duhet këtë opozit, apo jo? Një vënd pa opozit është embaruar. Gjdo gjë pa opozit është embaruar. Gjdo gjë, gjdo loj fushë e jetë është embaruar. Pa rahje mendimesh, se opozit e quajmë minimumi... Rahje mendime, se dy mëndje janë më mirë se një. Opozita ka përgjësi ka shi qytetarve. Po, pa tjetër. Po, opozita ka përgjësi ka shi qytetarve. Në një mënyrë apo në tjetërën. Këtu s'ka ngellë këmë qytetarit protestoj. Dhe opozita është parlamentare, kam baruar, e kam përgjë një tjetër, kam baruar. Nuk me e përgjigjur. Pra da, nuk i një thirë në për studio. Ku janë? Pse? Janë të kënaqur me këtë gjendje që është Shqipëria sot? Qoftë në ekonomi, qoftë në politikë në jashme, në qështje do me të pas gjithura me Grekun, që jemi në luftë të ftohtë, që verja në luftë të ftohtë, ata nuk asë komunikon fare më duket. Adere, zotri, me që... Dhe nuk e pritë asë një të politika këtë. Me që u aletzova pak mendimin, adere, do t'jede efikas kjo aksion, ku mendoni se mundari, qëfar ndoshta do ndodhë në protest, ka në një vitë kuqja, apo jo, edhe për këta aksion të opozitës, si e gjykoni? Dhe gjurë tani. Ju pjesë në këtë mënyrë se lezova pak mendimin që thatë deri më tani, kështu që unë mundohen për shtatëm me mendimin e gjithë se cilit. Po, me këta, po, pensionistat shumisë janë në fshatë. Si mund tjetoj këta e të kënaqen me atë indeksionin që u bëri qeveria me vjetë kokra vezë në muaj?
Indeksim, indeksim, se po i thoni indeksion. As injekcion, po indeksion. Injekcion e gjitha gjitha, të marrë shpirtin e shiringa. Të marrë shpirtin e shiringa. Ora, nuk jemi të knaqur, po mirë jemi me këtë parti. Më këtë të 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 këtë Okay. Nuk kam më ku të bëj. Mirë. Nuk kam më ku të bëj, më popull nuk kam, nuk ka ngjerë këtu. Opozita është parlamentarisë e tremur. Nuk do ndodh asgjë, çfarë do ndodh? Ja dalin bërtasën e asgjë tjetër. Okay. Me të drejtë duhet takuan të bërtasën, se fa i tyre është se sua ka njëri fajin për dërës, për shumë, sepse uzun me njëri tjetër. Më kupton, as populli. Dakord. Të dhe lullë bashkën vetë e zgjohë, nuk e zgjohë i populli, apo jo? Ha? Kjo është e vërtetë. Jo, fillimisht brënda, për brënda e zgjohën demokratët e në pas doli në vot populli, po ku ka fituar në Jerë Basha? Po tani si do bëjmë tani. Okay. Me rritën e qmimit, rritën e qmimit energjisë, rritën e qmimit bukës. Për këto të më diskutojmë, jo pesë karikë o burinë. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Më kupton tani që të një fale. Faleminderit. Ministret barua shkollë në Athinë, apo të ardhë në Athinë. Ditë në mirë, Ani, ditë në mirë. Faleminderit, për shëndes, dunë dhe reklama, rritakojmë e njerë. Si e vlerësoni aksionin që ka nisur opozita? Kjo është pyetja në sondazh dhe shumë pak në mënyrën se si është votuar, nga sondazhet më të votuar për hir të vërtetës, por le të themi ngjarjet, zhvillimet e diku 10 ditëve të fundit kanë qenë në një farë mënyrë të fortë dhe kjo ka ndikuar që qytetarët të reagojnë, edhe duke votuar nëpërmjet sondazheve përveç telefonatave në studio, por që tek mund të fjejë krimit në shtetin Bektashi, më pas dënimi i deputetit dhe burgosja deputetit Ervin Saljani dhe tashmë kjo aksion i opozitës. Janë 11.920, pra gati 12.000 vota në sondazh.tv. Rreth 55% e dyre që kanë votuar e vlerësojnë si të drejt, 22.1% e vlerësojnë si të gabuar, 2.9% kanë zgjedhur alternative, nuk e di. Në studio marim telefonatën e radhës. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, i pa humbur kohë, presim një tjetër opinion. Mirëmëngjesi. Uleni pak zërin e televizorit. Mirëmëngjes. Përshëndetje, përshëndetje. Si do kam me shëndet njëherë? Falemdej shumë, shumë falemdej. Dhe kam kapur disa herë, sot të tani kini dhe problemet e tjera ju që të asmentoni jo lëvizjet e jo ato. Jo, pa tjetë, në pjesë rëndësishme programe, po ju dëgjoj, ju dëgjoj. Po. Është një temë rëndësishme që i jep një figurë të keqe në një tonë. Të them të drejten, ajo skenë s'ka bërë vaki asë në vjetër kërë këthe sistemi dhe që rëzuan busin ato. Ka që rëndë, ka që rëndë ishte? Ka që rëndë ishte sa që bërë figurë të keqe në gjithë botën. Dhe e paraqesin Shqiprinë si të tilë, po si ishte mundurore. Ato forma, unë do të them vetëm një diçka. Në Greqi ishte ajo partia ekstremiste, naziste, quesh në ata, ata kishin një racizm të këto, dhe dita kishin një stem të nazizmit, dhe për këtë u hoqë në partia në komplet, me gjikatat e hoqë në skena politike si partijë. Një gjë tillë menoj se duhet të jetë për Partinë Demokratike. Nuk mund të pranoj populli jon një parti të tillë. Le të jetë, mund të ketë shumë të drejta, mund të ketë shumë gjëra, por kjo është një katastrofë, një rrugaçëri që është gjina dhe është turp për ata njerëz që i votojnë. Këta duhet të jenë në burg. Tre kryesorë, në Albati, Noka dhe Bardhi, janë tre figurat më të këqia në të parti një herë që e nëzisin. Dhe më kryesori është Sali Berisha, që me gjithë se ka bërë të gjëra nuk reagon të të mendoj se që ka bërë këti vëni. Nuk mendon fare. Po i vërsul këta si ata qënë që lëshojnë kundër uqre, kundër bishave. Kjo është që aje duhet të izolohet këtë në apjohet dhe gjikatat këtë dhe aje presidë a i parlamenti duhet me dojë mos të nxjerë ligje për të tilë njerës. Nuk duhet të jenë këta në skenë politike gjikurë. Më vjenë kejtë do me thënë që e shikoj të skenë shu, jo për mua, po për cili do, për cili do që e shkonë. Dhe ata që i mjekën e pas këta turpi botës, që shkën punëmore, do vemi në Evropa, po kemi në më të nga këtej sali u të 90-at, jetë i rëmujë, atë që bëri.
Ne të shtata. Shumë faleminderit, Andi. Jemi shumë të shqetësuar për veprimin e Partisë Demokratike. Mund të ketë sa të drejtë apo të drejta, nuk mund të qellosh kryetarin e parlamentit atje grua e të tjerë të tjerë të bësh të tilla gjëra. Kjo është ka skandali më i madh. Faleminderit. Më i madh. Dhe këto duhet paguaj miliona, se semana 4-5 milionë në rrogën. Dhe këtë faje ka dhe Edi Rama, që bëri këto rroka të këtire. Edhe talën me popullë këta, qëllë dësirë. Faleminderit, të lutem. Të lutem. Faleminderit, ju gjojnë më mundje, pa etiketime dhe pa ofendime, se nuk duhet të bëhemi bezdisur dhe këto fjalë për dorë, sepse më vjen mirë që shpesherë nuk është nga ka ndodhur në një çudi e madhe në program, dhe më vjen mirë dhe ju falenderoj që e ruani etikën, por ju lutem, ta bëjmë deri në fund këtë komunikim shumë korrekt me njëri tjetrin. Përshëndetje. Përshëndetje. Ja, bashkë mbaruam. Përshëndetje me një tjetër zonjë, vë zotri. Përshëndetje. Mirë më gjësi. Jo, përshëndetje. Ju gjoj... Po e një ku emisionin... Po? Edhe shatë në faktë në duket interesante tema, por të pasë për asysh edhe opinionit e nërkomtarve për të ndarit... A e beson, meraku juaj, zotri, është mënyra e votimit, beson e ndoj që pak më parë, si duket sot mënyra e votimit, apo e thatë, është interesante? A poshë, e kam njëkë, por meraku më i madhi është kja reagimi në nërkomtarve, sepse na gjdo gjo demokracine kena mësu për e tyne, se na kena kënë 50 vjetë në në diktaturë, dhe djetë e apunë si ka kënë parlamentin Shqipëni, se nuk po flasim për atë pjesë, por po flasim për të gjdo gjo që kena sot na në parlament e në gjdo institucion e kena të kupjume nga Europian të Amerikantë. Një kokur në Amerikë, që është demokracia botës, në pomë që në Kapiton Hill u vronë 5 veta, një person që kishte herë kandidaturin për president puti njërzit në parlament, dhe vronë 5 vetë. Për ne shqetsojnë se ndjek 50 karika, 40 karika, nuk e sa ndjek. 30 ishte bilansit, 30 karika, 10.5 milion lek dëmë, 10 milion e 500 mitë vjetra. Nuk po karën kisë të ca. Po sa dëmë e kena në nga kja qeverisje me inceratorit, me atë sterilizimin e me krytar bashkish janë e përburgje, me sa është dëmë, në kena dëlogoritur në vetëm nga kontrolit lartë i shtetit, se sa është dëmë, që i kanë bëhë këti popull, edhe këta shofin dëmë e 50 karika ose 30 karika. Po të akordi kuptova, pyetja është kjo, a do tjetë efikas, a do të arri diçka ose qëllimin, kjo aksioni Partisë Demokratike i opozitës, protesta e së hënës që vjen, a mund kryojt qeveria teknike, nuk di me këta aksion ose pas këti aksioni e tjere tjere. Ju pyesëm. Une e kam thonë se këta tema si edhe në tashtë disa ditë këtë diskutuaj. Po, po, sepse... Ale kam thonë që ose kujtonë para disa ditë dhe kam thonë... Kam thonë që a shumë e fështirë, me këte kryministër kam thonë në shumë e fështirë, sepse këj i shtypë për protestat dhe njërën ma brutale, në shofëm... Në bëjmë që di edhe Europianë se që bëjmë të në shofëm që bëjmë në për France, në për Amerike, në për Amerike, në protestat. Janë djegë, janë fyrë, janë shkatru, përma private e njën e tjetë, në shqetsuar në këtu për një monetok që i herën bashkisë, unë nuk e di, nuk e kuptej. Në kekena demokracia ma dhe putë, nuk të pasë parasysh që nërë në populli ma fukaron butë. Nuk e imaginej, nuk e imaginej, por unë e thëmë që nuk e shumë e fështirë për me mojë. Shumë e fështirë për me nxjerë zhjo për e kësaj qeverisje, këtë do t'i vënojnë, do t'i shtypin të protesta me të në formët. Dekord. Faleminderit. Të përshëndes për telefonatën e radhës që do të ndjekim me dhe duke marrë një vëmëndi është protesta e 7 tetorit. Mirë më njës. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë më njës, ju të gjë me vëmëndi. Unë njës me dhe unë një nga të pensionistat që para folës, ma për para këti. Po? Por një bëjnë një që ditë ma dhe se i shqetësën kjo 10.5 milion që i kariga, që 30 kariga që janë djekë. Nuk i shqetësën fare
inceratori, nuk i shqetëson fare vjedhët që bënë në bashki, nuk i shqetëson fare vjedhët në përqeveri, vjedhët që i deklaron kontroli lartë i shtetit 1.700 milion euro. Mm-hmm. Pra, me qenë të gjitha këto vjedhje, do të ishin këthi pensionet, pensionistave, do ishin tre fishu pensionet. Pa e kuptojnë, sepse Edi Rama instalon komunizmin në Shqipëri, është i biri i jetërëve tyre, a e kuptojnë sepse përzuri gjithë shqiptar, do thuj se 1 milion shqiptar për 10 vjet, e përzuri gjithë rinin, pra ne ne s'kemi pensione, pra ne ne jemi të shkallë varfërie. Nuk jam unë që të votohet Sali Berisha. Unë në bëjë, aji qëni për i Sarandële të votohet. Të votohet të rinë. Lapaj. Mm-hmm. Ashtu në djali mirë. Se mos votohet aji. Se mos votohet gjithë dhe pensionistat atë. A i ka dalë aty me program dhe projekt për qeverisën e vendit. E dhe thot kam, ta jep shqeto, dyfishimin e pensioneve, rritin e pensioneve të fshatit dhe dyfishimin e pensioneve të qytetit. Mm-hmm. Se të djekim të me mos ta prishikohen me fërën, të njërës të këqi. Po? Si e Sali Berisha, si e Edi Rama, si Ilir Meta, si Basha, sa tjetë të 30-qarë që dhe në natë zinjë edhe në kësaj Shqipërije. Zotri, të kuptova dhe në këtë argument e kam pyetjen. A mendoni se në zgjedhjet 2025 në maj do të jenë 4 apo 11, do të ketë në irisi shumë të rëndësishme, do më thënë, ndoshta shumë partia e Zotit Lapaj, apo në një parti tjetër e re, që të bëhet faktor, apo këta do të fitojnë, PS, PD, aty do vërtitet, apo ndonjë nga këto partitë e re do të bëhet faktor? Sepse un jam verior. Është shumë e vështirë që të thuash mund të fitoj zgjedhjet një parti e re, një parti krejt e re. Po të mballaj, bëhet ai faktor për krijimin e qeverisë. E pra, këtë do thoshe që bëhet faktor. Ai do të bëhet faktor për krijimin e qeverisë. Okej. Okay. Edhe nëse ai bëhet faktor për krijimin e qeverisë, çdo lloj mazhoranti që dalin, ai e rrezon. Okej. Okay. Edhe para ti mazhorantë, gjithë mazhorantë të gjithë, para ti ai stepet më serena. Dakor. Falë. Ka argumente, ti ka argumente të plota ai. Okej. Okay. Faleminderit. Faleminderit për telefonatën. Pra kjo është pyetja që ndonjë nga partitë e reja dhe të djemve të rinj, po e themi në këtë mënyrë, a mund të bëhet faktor dhe të marrë një numër, le të themi, të pëlqyeshëm, pranueshëm apo të konsiderueshëm të deputetëve? Sepse që të mendosh në realitetin shqiptar me PS-PD që një parti, le të themi krejt e re të fitoj përsisht zgjedhjet, ndoshta duket pak e vështirë, ndoshta çudi nuk është, por mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Të dëgjoj me vëmendje, nuk mund dukur keni në humor apo okay jeni? Ja, më okay jemi. Më bëhet qefi, më thuaj. Parë si e se bëjnë përshqytje, kam moshe e tretë, si e fëllën në ngut djegu, pjek, kanë bëhë mirë, kanë bëhë keshë. Kanë bëhë keshë, fëllën, po unë thëmë kanë bëhë mirë, duhet i djegë populli gjithë deputet, 120 si janë atë në parlament, duhet ngrihen. Mm-hmm. Ashtë për qatë në këtë vend, asë ujë, det, mal, gjitha i kemi dhe jemi më i varfër në Europë për shtërp. Për qarë për këtë politikan, duhet, asë njës duhet votoj këtë politikan e vjetër. Por dalë Arlin Qorë e qajnë këtë të rritë, atyre, ato votojnë gjithë. Mm-hmm. Dhe ti ishisim farë të mostras që në nëzin jetën. Faleminderit, aq patëm. Faleminderit, ju përshëndes për telefonatën, i mirë pritur në program, urdëroni. Urdëroni. O, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Nëna, mirëmëngjes, na ke munguar, mirë se erdhe në program. Që kemi ande nga mati? Aha, mirëmëngjes. Të gjithë të mirë ati tena. Shqyrë, shumë mirë, ku ka më mirë? Të gjithë të mirë ati tena. Mhm. Po, më thuaj. Po i herë, si jeni juve, a jeni mirë, kjo ka rëndësi. Po, në përgjithësi, mirë, në përgjithësi, mirë. Alo. ju dëgjoj, mund të flisni. E gjë,
për këtë temë që kemi vu këtu në televizion. Po? Ne jemi një popull i vogël, ne jemi një popull i vogël dhe nuk duhet të na ndodhin këto ngjarje të jashtëzakonshme. Se na të presim votimet edhe kushti jetë me jafti shala e merë. Të presim votimet, po jo djegim parlamentin e të ruhna me gratë me vajzat në parlamente. Ashtur për faqe e zezë, se na nuk jemi asë Amerikë, asë Angli, na jemi një vëllë njërës, ne do të shkojmë mirë. Po? Për këtë është një gabim jashtë masë e i masë. Edhe ato deputet të pëdës janë me shkollë, nuk duhet bëjnë kësu, është gjunaft e zoti. A i noka ka qënë ministri menëshëm. Duhet të mësoj ato të tjertë, ato demokratë të ri. Po jo të ruhen e të mytën e të saptohen në për parlament. Ne uptoj. Nëna, pensionet dhe të pjesë e unë. Unë dhe të pjesë e për pensionet. Indeksim 4.1%, le themi nga dje, ka hyrë në fushin. Nuk di nëse do të më thoshe diçka të tila, po... Pensionet i marrin ato që bëjnë e djegin parlamentin, e djegin bashkit e kryeministrit. Ne në kashtu 7.000 lekë ke pensioni. 7.000 lekë? Dikuj 4.000, dikuj 3.000. 7.000 lekë të vjetra. Ma keshma nuk ka. 7.000 lekë 3 kile domate. Nuk ka buva ki kjo. Këtu nuk e di ku se ka fajnë. A e ka kryeministria? A e ka në sigurimet shëqërore? A në kanë fukë dhe indekset e gjukatës? Nuk lëvizim në fare me meje, me ëë, me zërë, me dëë, me fë. Në kanë fukë menet gjukatës që s'ka burë dhe anane që në shto pensionne. Okej, mirë. Dhe këshu që nuk dim se... Nuk dim se që të flasim ma para. Nuk dim që të flasim ma para. Vesh populli shqiptar ka maru, mija ka njit, jenë lërgu, shëndete u hefë marë, e qëfë një vitin marë i shala, e pa dome, e pa shkatrime. Falemin derit, ju përshëndes të dhomër telefonatën, më vjen mjë shuri këtëve në program, më mbi gjitha këzoj që jeni mirë me shëndet. Përshëndetje, urdoroni, mirë mëngjes, ju dëgjoj. Dorej, po emisioni. Më thuaj. Sa për temë e di shani në gjë. Sa me di shka te për njërzore. Po. Përse për këtë temë shdit. Po. Të njërz. Si kur ta kishë në bohë unë e ti. Ose një tjetër e atë beprim. Së të dëjshë në mburg. Popullë të thyrsh. Pa deputet, pa ashtë një gjën. Së të thyrsh në gjithë mburg. Në shata... Nuk e kanë problem fare, i djegin, i pjegun, ata kanë bëj i gabim. Se mirë kanë bëj, shumë mirë kanë bëj. Kanë bëj i gabim, shishë i kanë njëzë aty mëhen, më na e vetë mëhen. Po më së dollë është, sa duhet me bëj revolucionë, me bëj këta, trejnë e vetë mëhen, edhe në hisin qafet e e mirë, e paguj me dërës parlamenti, këjtë e bëjmë tri, edhe... Edhe për e ta në trejnë vetë me në mirë shqipë. E jështë toni, të digjeshin edhe vetë brënda në kuvend bashkë me kariget, e? A, po në manë mu, a do të me po revolucion. Me dhe një jetën për e dhe, se jena në ljuvë. Të sakrifikoheshin, vetë sakrifikoheshin. Aja është sakrifikë, aja është të mamë një zhore. Gjizhë manë dhe i flokën e bojnë pepë në shikë një limi ashtë. E guptoj. Mamë një një Mami është, që këj ditë, ka thonë në Sardinje, se qek për ditë. Dekord. I ka burë dhe se, aja sa rëgja, fare më. Mija ja kanë bërë, shumë mija ja kanë bërë. Po të rëjnë dhe këmanë, të djekin aty manë. Mirë, faleminderit. Faleminderit për telefonatën, për shëndes, sëpse për të menagjor kohën, dhe besoj kam kohë vetëm për një telefonatë komunikim të fundit. Mirë mëngjesi. Mëngjesi. Për shëndetje, uleni pak zërin e televizorit, do të ambillim bashkë, sot besoj, kështu që ju dëgjoj me vëmëndje, ju dëgjoj, më thuaj.
është hera pa që të matë, nuk ose ka një shopa, pra ato ka rrigët. Kënajsi, kënajsi. Adere, që mirë të solin program, thjesht djegje e ka rrigëve? Ja, unë i bi për heve, hera pa që më havi, se të më havi telefoni. Ma, kënajsi, jo, ta thash me batut që mirë të solin program, kuptimi që farë të bërim shumë rështyvi që dojtë të komunikoje, këtu e kësha i den. A, më bërë përshtypja ato ka rrigë që djegjën atë dëpotetë, të tërbër djeri në onës, që atë gremi he ka rrigë për ato ne, nësë ka rrigë për shpinë tonë, se me taksa tonë a blinë ato. Ka rrigë atyri ishte 350.000 lekë të vjetra një, kështu ishte vlerësuar. Ne me zërë blinë 1.000 lekë që më ato ka qëllë që dali me oferta. Ajpa, më pafshë, më galon të një, ajte, je shumë i një respekt. Faleminderit përshëndes për telefonatën, zonjëra, shkurt, e kemi konë dhe për një tjetër opinion. Të përshëndes, edhe njërë e mirë pritur, urdëroni mirë mëngjesi. E marim edhe një tjetër telefonat, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Të përshëndes. Mirë mëngjes. Të dëgjojë me vëmendje, më thuaj. Me andin. Po, me andin je. Mund vioni. Ju të gjoj. Duhet klas në qik për pensionet. Pa tjetër. I ka lën mazdore pensionet e fshatarësis dhe po ngre vetëm rogë në tyre. Rogë në tyre përdeja e votoj unanimisht për ngritjen e rogëve tyre. Nërsa për pensionet prapë e votoj unanimisht me 4.1%, 4.1%. Se nuk ngritë në këta PD-s të votoj në pensionet e fshatit, po ngrije vetëm për vete në tyre. Edhe dua që këta PD-s që bënë atë rëmuj të madhe, ti pagojnë vetë dëmtimet e tyre. Ta që kisha u përshëndes. Faleminderit, ju përshëndes edhe unë për telefonatën, fiks për mbyllur programin, kush dëshiron, vjon, voton në sondazh.tv, ne mbyllur programin për mëngjesin e kësaj të mërkure. Kështu që shumë shkurtimisht në pak publicitet, me njërë pas pak vjoni me Reze Dielli, që ndronë një report televizion, pas pak ju pret Albana, me resetet e se fantastike, Niki edhe gjithë stafi i Reze Dielli. Në rëtakofshim së bashku.